Po këto që kishin reagime të ashpra për përzierjen e zotit Kurti në Maqedoni, nuk i ndëgjoj pra që të reagojnë për përzierjen e Vučićit në Maqedoni. Seriozisht pra më vjen keq pra se ka një thënie të kaluamën mos e vje punën me të vajtu Stambolli, po s'ma ka marrë mendja që këto të i vajton Vučići edhe Beogradi. Si komentoni deklaratat e Bodise, si ka thotë se kjo është e koordinume mes Moskovske dhe derivate dhe të rritë? As vetë Bodia nuk i beson kësaj. Son të aflitët edhe për kandidat për presidenci? Gjithë. Do flasim përgjësi për këtë temë që ka të bëjmë në opozitën? Me zgjedhjet prezidenciale, zgjedhjet parlamentare, kështu me radhë. Kandidat kush do jetë? Po do flasim bashkarisht, tash jemi këtu për të bisedu. Faleminderit. Faleminderit shumë. Si jeni? Mirë, ju?